Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Qarkun e Gjirokastrës vijon kontrollet në njësitë e mishit apo dhe të therjes së tij. Deri më sot jam vendosur mbi 14 masa ndëshkuese ndaj subjekteve që shesin misht pa ulosur nga autoritetet përkatëse. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Qarkun e Gjirokastrës ka ndëshkuar 14 subjekte të tregtimit të mishit, pasi nuk dispononin vulën e kontrollit që certifikon konsumin nga ana e qytetarëve. Specialista AKU-s thonë se shumë subjekte janë ndëshkuar pasi nuk kanë plotësuar po ashtu dhe kriterin që mishi të përgatitet në pikat e licencuara të thertoreve. Të vete në thertore, unë po thertore jashtë kushtes higjenike, unë thertore si ajo e kam me plaka në shtëpi të vinë të shikojnë këta, ki vjen tani na këtu më thot mua gjen një shelek pa vul, edhe do të vë gjob më thot mua, duke shelek ushti, pastërti, freskët, kulon gjak, ta marit i bëj analizat, në laborator, pas taj të vitë më thot mua, ke 5 milion lek gjobë dherë të heqen të lishensës. Ai më thot mua, një shelek të atherun, thot ai kërkon 5.000 lek në një therje të shelekut. Kur unë fitoj 2.000 lek në një therje të shelekut, a ka mundësi të apërbaloj do të këtë punun? Ky fakt ka shkaktuar irritimin e tregtarve, të cilët ankohen se rregullorët të AKU-s nuk janë të përballueshme për biznesin e tyre. Gjatë konstatimeve që kemi arritur deri më sot, në disa subjekte, konkretisht në rrethin e përmendur kemi vërejtur që ka pasur therje të kashve jashtë territorës së miratuar dhe të licencuar për këtë, jam marrë gjitha masat, kjofshin ato administrative, kjofshin ato të sekuestrimit. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka nisur aksionet në të gjitha pikat e tregtimit të mishit në Rang Qarku, si dhe në rrethet të tjera të vendit.